Sot i paloka tani do më duhet ju përmend një tjetër emër, Fatmir Xhafa, i cili pritet të dështoj dhe të drejtoj këtë komision. Ja, ky është ke tragjikja pastaj, jo ke komikja. Nuk jeni më të memet. Jo, ky është ke tragjikja, domthon. Për nga ana e seriozitetit apo dramaticitetit të komisionit. Po pra, me që po flisnim për personazhe komik, tash i po dalim ke një personazh tragjik. Ti hapësh, nuk, megjithëse unë sot dëgjova që edhe Rama si duket... Ka një zbrapsje, thonë? Në reagimet që mund këtë pasur, nuk do vej Fatmir Xhafën, me gjitha të emri ti është përmëndur më shumë. Njëri ju që përqafon të dikur e Enver Hoxhën, në tribuna, njëri ju që ka vllajën e ti të burgosur për droge, për trafiqe, njëri ju që shkatroj drejtësinë shqiptare, duke qenë pjesë e kësaj të famshmes reformë drejtësi, tash do merr ka drejtoj këtë komisionin që do zgjidhë gjithë problemet e korrupsionit, e drejtësisë e tjera të tjera. Çfarë nëse zotë Xhafaj do të jetë përfundimisht drejtuesi i këtij komisioni? Që aty mund të jetë Xhafaj, mund të jetë edhe vetë shoku Enver, mund të jetë kushdo ja, drejtuesi i këtij komisioni. Mund të jetë, po zotë Xhafaj edhe mundet. Po jam hiet në shënsi ka, ai ka vdekur këta që duan të zënë vendin. Shënë si ka kushdo jetë, simboli i këti është do me thënës. Edhe Rama, që unë e di që luan dhe me simbole, mund të bëjë dhe me qëllim të. Sepse aroganca e ti ka arritur në këto nivele. Do të thotë që ja, unë bëjtë shtë dua, arri edhe t'ju postroj me këtë formë, ju flasë për drejtësi dhe ju vej Fatmir Xhafën krye. Gjithka është, pastaj ka dhe teori komploti, e? Keni shkuar deri në konspiracion, mendoni që me një komision antikorrupsion po ju provokon edhe me drejtuesin e komisionit. Jo, po them për çfarë diskutohet e fashëthemet politike. Fashëthemet tuaja politike. Jo tonat, ato që prapen në për qarqe, që kjo është beteja midis Ramës dhe Velis, dhe Fatmir Xhafa si njeri i Velis po kërkon të ashtë futet, bëhet pjesë e atyre që do kontrollojnë spakun, unë këto nuk i besoj. Në përta them hapur, sepse nuk besoj që Rama pyet as për Erjon Veldin, as për Fatmir Xhafën, qofse do ta çoj pas ekorave çon dha atë dhe Fatmir Xhafën, siç e detyroi çoj vllahin burg. Kështu që këto teorit unë si besoj, ta thash vetëm qofse nuk i keni dëgjuar që jo në fakt të pa dëgjuara janë, por gjithsesi në këtë momentin datë dhe me publikun. Këto qarkullojnë.